Unë jam Edita Hyseni, farmaciste dhe specialiste e shkencave kozmetike. Me rënien e temperaturave, së bashku me gjethet fillon edhe rënia e flokëve. Çdo vit përsëritet i njëjti cikël, por në disa raste tek disa persona kjo rënie është më e theksuar dhe fillon të shndërrohet në shqetësim. Në këto raste del në pah nevoja për marrjen e suplementeve. Flokët tanë janë kryesisht proteinë dhe një nga proteinat më të rëndësishme për strukturën dhe forcën e tyre është kolagjeni. Ai ndihmon folikulat e flokëve të jenë të forta dhe elasticitetin e tyre të ruhet. Me moshën, trupi ynë prodhon më pak kolagjen dhe kjo mund të bëjë që flokët të dëmtohen më lehtë, të hollohen ose të thyhen. Collagen Superdose Hair Growth është një suplement i lëngshëm që përmban kolagjen të hidrolizuar, keratin dhe disa vitamina dhe minerale si vitamina C, zink dhe biotin, që luajnë role të ndryshme për shëndetin e flokëve. Për shembull, kolagjeni ofron aminoacidet që trupi i përdor për të ndërtuar strukturën e flokëve, vitamina C ndihmon trupin të prodhojë kolagjen, zinku dhe seleni kontribuojnë në funksionin normal të folikulave të flokëve, keratina e hidrolizuar e mbështet strukturën proteinike të flokëve dhe thonjëve. Përdorimi i kolagjenit nga suplementet mund të ndihmojë në forcimin e rrënjëve, mbështetjen e rritjes së flokëve dhe përmirësimin e elasticitetit të tyre. Por është e rëndësishme të kuptohet që nuk është një zgjidhje magjike. Për rezultate më të mira, trupi duhet të ketë edhe dietë të pasur me proteina dhe vitamina, si dhe kujdes të jashtëm ndaj flokëve. Larje të butë, përdorim të shampove dhe kondicionerëve të përshtatshëm, si dhe shmangie të nxehtësisë së tepërt. Një gjë tjetër e rëndësishme, flokët nuk janë vetëm për pamjen e jashtme, ata shpesh tregojnë gjendjen e shëndetit tonë të brendshëm. Dhe kolagjeni është një nga elementet që mund të ndihmojë trupin të mbajë flokët të fortë, të gjata dhe me shkëlqim natyral. Pra, në vend që të mendojmë për flokët vetëm si pamje, mund të shohim tek ata një tregues të mirë për mirëqenien tonë të përgjithshme. Një rutinë që përfshin kolagjen dhe nutrientë të tjerë mund të jetë pjesë e mbështetjes së shëndetit të flokëve gjatë gjithë jetës. Collagen Superdose Hair Growth duhet të konsumohet 2 lugë gjelle në mëngjes esëll. Pas hapjes duhet të ruhet në frigorifer. Para përdorimit duhet gjithmonë të tundet. Për rezultate të dukshme duhet të përdoret minimumi 3 muaj rregullisht.